Brenda Vushtrisë. Për koalicionin? Jo. Për VV-n? Mund të jepni informacion sa i përket kësaj temës, se e kam të konfirmuar, si gazetar jemi të obliguar gjërat që i shohim edhe t'i konfirmojnë. Po është e vërtet, Zoti Tahiri e ka pasur konfirmimin e Zotit Abdi Xhiku deri në ditën e djeshme për koalicion në këmbim të mbështetjes së vetëvendosjes për Suarek, për Ardian Shalën në Suarek, dhe kjo është arritur, paktën sipas asaj që unë jam informuar. Pra ka një pajtim që edhe vetëvendosja në Suarek ta mbështet zotin Ardian Shala në kandidaturën e tij. Ndërkohë ka pasur një refuzim kategorik të kësaj marrëveshje nga Gazmend Muhaxheri, kryetari aktual i PS, dhe tek pasi që zoti Muhaxheri ka kundërshtuar, lideri LDK-s Lumir Abdi Xhiku ka kërkuar që të anulohet dalja publike e marrëveshjes, gjë që pastaj nuk ka mundur të ndodhë sepse ka qenë e aranjuar paraprakisht. Kjo pra është arsyeja